gatime fantastike, si gjithmonë shumë elegante dhe shumë të veçanta që vijnë nga The Crown Tirana, hoteli dhe restoranti tashmë i famshëm dhe i mirënjohur. Un kam të ftuar shefin e The Crown Tirana, Orest Feza. Mishet, Orest, falenderoj. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Edhe pjata shikon fantastike. Po. Un shikoj që ka formën e peshkut pjata, ë, në mes. Po, kemi një fileto barbuni, po, që është me luspa asparagu. Aha. Kemi një crispy patate. Po. Kemi konsume kockash të bëra nga peshku, vaj aromatik edhe pure tumeriku. Fantastike, do të thënë shumë të zgjedhura të gjitha shumë. Dhe mbi gjitha më vërë si që dizenjuar pjata. Po, me delikatez, shumë e bukur. Me shumë elegant. Po. Bravo të lufshin duart. Shumë faleminderit. Pra mund të themi për anvisat kanë në lidhje me për anvisat. Mund të themi pak okay. Më përballë që ta shohin dhe anvisat. Për anvisat mund të jetë pak e vështirë ajo, po diçka më të thjeshtë. Po. Ka. Diçka ndoshta të ngjashme që po, diçka të ngjashme mund ta bëni friturë ose diçka më të lehtë në zgar, por ajo është diçka që i kalon kushtet e shtëpisë. Është vështira, kërkon një kuzhinë në një niveli po, shumë më të lartë. Ne mi fine dining edhe siç e shikon delikatesa, salca, të gjitha gjërat edhe. Kushtet është pak vështirë. Duan edhe të realizohen. Duhet, vërtet duhet pa kohë për atë. Stafe, asistent është me siguri plot. Ke shumë asistenti? Shumë. Jemi disa. Jemi kuzhina jonë është goxha e madhe. Përderisa bëjmë pjata të tilla duhet edhe goxha staf i madh. Bravo. Edhe në fakt ju ka dalë emri, kështu që mos pakoni, bëni punë të shkëlqyer edhe njëri si një nga restorantet më të mirë, kështu që unë të falenderoj shumë. E ke shoqëruar me vert bar? Jo, është prosecco. Po mund të shoqëroj edhe me vert bar, nëse do, peshku gjithmonë shoqëroj me vert bar. Po ne kemi këtë rast kemi bërë me prosecco. Kështu. Ju mbaft mirë. Do falenderoj shumë, faleminderit The Crown Tirana. Faleminderit. Ju pëlqej. Gëzuar të gjithëve, gëzuar edhe një herë, mirë se erdhat, edhe pse jemi praktikisht në fund të programit, po do ta shijojmë këtë pjatë sepse është fantastike dhe vjen nga Crown Tirana, kështu që është diçka që dihet që është e mirë dhe shumë e sofistikuar. Gëzuar me prosecco. Gëzuar. Se duke ngrënë gjërat mira dhe biseda bëhet më këndshme, apo jo, edhe pse ne jemi pak a shumë në pjesën e fundit të programit, po do doja ta shijonit edhe të kishit. Jo, unë do doja shumë të dëgjoja njerëzit që kanë pasion kuzhinën, të japin një përshtypje. Do thonë jam njëri që haj shumë, apo që jam shumë të ushqem, por nuk di të gatuaj. Ne di brand kam fshatë. Besoj që duhet të jesh. Ne di brand patjetër, por unë nuk di të gatuaj shumë mirë. Ne kemi kuzhinën buk me buk. Nuk duhet jo, ne kemi makaronat me bukë. Buk me bukë, po, ne po. Nuk duhet të jesh shef kuzhine që të shijosh ushqimin. Kështu që patjetër, unë pa ne po them që mund na jeni një përshtypje më të mirë se unë i vetëm të shijoj ushqimin. Sa më pak sasi ushqimi të ketë në pjatë, aq më e kripur është faktura. Kështu që ajo është histori tjetër. Tu e keni falas, mos u bëjmë rrafë. Ke bërë pak gjë. Thonë mjeshtri i pikon shpia. Këtë edhe i kuzhinierit, po, kuzhinieri nuk e shijon. Ndërkohë që ne shijojmë ushqimin, edhe jemi në fakt në minutat e fundit, po do doja diçka në lidhje me një këshill për pasionet tuaja, se me siguri ka plot që ju shohin në këtë moment edhe gjen veten tek secili prej pasioneve për të cilat juve na folët sot. Hani mirë. Pra këshilla mund të jepnim. Ju tani nisni me kuzhinën. Me gatimin, përplasim për shefa tani, për ata që gatuajnë, se këshilla është të hanë mirë. Të hanë shëndetshëm. Pra dhe vetë shefat. Të zgjedhin, pra të zgjedhin çfarë ingredientësh. Ingredientësh të përgatitet një recetë. Të hanë fshatshe. Me produktet bio, pra produktet të zonës, apo jo, të kemi parasysh gjithmonë që të zgjedhim produktet të tilla për të pasur një shije më të mirë dhe cilësi më të lartë. Shqipëria është vend mesëtar, ka shumë produkte bio, të cilat e pasurojnë shumë kuzhinën tonë, na bëjnë unike të veçantë neve, në mënyrën e gatimit. E vërtet. Delinda? Unë do thoja, në qofë se udhtoni, përqëndroni tek eksperienca, që mund të jetë ushqimi lokal shumë i mirë, mos u mendoni që të bërni diçka për Instagram edhe për foto, mendoni si ta shijoni atë moment, sepse do ju vi keq pastaj kur të ktheheni në shtëpi. Kështu që ato që do shpenzojni tek eksperiencat dhe jo tek rrobat ose objekte që nuk do i shihni më ndonjëherë në shtëpi. Unë do thosha që asnjë nuk është vonë që njerëzit të eksplorojnë pasionet që kanë. Sigurisht, një pasion që nisi fare rastësisht, 30 vite më parë, sot është një koleksion shumë i bukur, të cilën unë vërtet më pëlqen shumë, po dhe miqtë e mi e pëlqen shumë, dhe që unë e vë në përdorim. Se të gjithë porcelanët që unë kam, qoftë setet e pjatave, qoftë filxhanët, qoftë
kristalet, të gjitha unë shtroj tavolinat kur kemi festa familjare, kur kemi festa kombëtare, të cilat i japin një elegancë, një shije dhe një tjetër, domethënë, bukuri tavolinë. Pa diskutim. Ata që kanë lekë të fshehur, të mbajtur në çypa poshtë, ti nxjerrin, shijojnë jetën, ashtu se aty do ngelin dhe vetëm probleme do ketë. Sepse lekë... Joni, përdorini, pra përdorini, mos i lini. Kur i lini pa përdori, a vetëm letra. Sepse leku i fshehur është i fituar në rrugë të pistë. Dhe ai vetëm ka prizë. Nuk e di këto se këta specifika i sërmë vetë. A ka të lutë mos para gjithë. Mos i pusim të gjithë në një thesë. Por ne i gjetëm çarap lekë. Këshilla është shumë e bukur. Jo, këshilla është shumë e bukur. Pra, është pezoheni, mos i mani, mos i akrojni si Gopseku apo Xhagorjoj që nga letërsia. Shijojini ato para se të jetë kemi. Apo jo, ky është mesazhi. Shijoni, shijoni jetën. Do ta mbyllim me Lidonën? Kush e ka pasion këtë shamin, të mos e lërë në asnjë moment. Dhe të tashmo në dasma tona kemi parë shumë që marrin grupet të vallave populore dhe mendoj që të rinë dhe të reja të cilat nuk din të kërcejnë vallet tradicionale shqiptare dhe duhet të mësojnë me pa tjetër, sepse nuk është vetëm një pasion, për është trashëgimi kulturore. Po. Faleminderit shumë që ishit këtu. Gëzuar të gjithëve. Kënaqësi që u vata në studio. Edhe ju shtofshin pasionet. Ishte shumë e bukur në fakt të gjithë biseda dhe mesazhet me gjitha që sollën nëpërmjet gjithë eksperiencave dhe historive tuaja. Ne të dashurmi do të ndajemi këtu me të ftuarit tan sepse kemi mbritur në fund praktikisht edhe për sot. Unë ju lë takim të hënën për të parë sërish së bashku. Fundjavë të bukur. Faleminderit edhe një herë. Gëzuar.